26 gra janë diagnostifikuar me kancer gjiri gjatë muajve korrik, gusht dhe shtator. Një shifër kjo alarmuese që kërkon më shumë kontroll ndaj kësaj sëmundje. Kryesisht të prekura janë gratë e grup moshës 44 deri në 64 vjeç, por nuk përjashtuan dhe rastet në moshat e reja. Mikja onkologe e Spitalit të Fierit Elona Tola shpreh se tashmë kanceri i gjirit po zbulohet dhe tek 27 vjeçarët. Jo vetëm grupet e riskut që janë moshat gratë tek moshat mbi 40 vjeç, po vëre edhe tek një ulje të moshës së diagnostikimit të kancerit të gjirit, duke futur edhe grup mosha duke nisur mbi 25 vjeç. Prandaj, në momentin që vajzat gra evidentojnë një nodus, evidentojnë një ndryshim kur ato bëjnë vetë ekzaminim të gjirit, nga ana e tyre, me njëherë të referohen mjekut specialist onkologut dhe kryerës e ekzaminimeve përkatëse, sepse kanceri i gjirit tashmë është ulur mosha e diagnostifikimit të tij. Domethënë nuk është më ajo mosha mbi 40 vjeç, por flasim edhe për mosha 27 vjeçare të diagnostifikuar me kancer gjiri. Mjekë e vëtheksin tek depistimi i popullatës, duke shprehur se në spitalin e Fierit prej muajit qershor është vendosur aparatura e mamografisë që vjen në ndihmë grave të gjithë qarkut. Është një aparatur e cila që nga qershori 2021-shit është vendosur në ambientet e spitalit të Fierit dhe është fjala e fundit e teknologjisë dhe me këtë rast luftoj të gjitha gratë për pjesën e depistimit ose screening që njihet ndryshe për të evidentuar nëpërmjet këtij ekzaminimi praninë e sa më të hershme të kësaj sëmundje që është edhe thelbi kryesor i diagnostikimit të hershëm të kancerit të gjirit. Onkologja shpreh se kryerja e ekzaminimeve dhe kontrolleve të vazhdueshme do të parandalonte avancimin e sëmundjes. Kësaj sa më herët të kapet kanceri i gjirit, aq më e mundur është për të shpëtuar jetë.